operator shpejt në përvendin tuaj të gjithë të mbaruan. Atëherë më ngjëruar, historia e zonjës në fakt është një histori tipike shqiptare, që mjaftojnë vetëm dy pjesë ose dy faste që themi ne për të kuptuar se çfarë ngërçi, çfarë absurdi ka ky vend. Së mos. Ore. Që nëse do donin bënim një emision. Një sekond, më fal. Për kë? Do donin bënim një emision. Një sekond më burr. Po. Do donin bënim një emision për këtë vend që është i mirë, është i bukur, ka do kishim materiale të. Një në vit. Një në vit. E bën. E bën. Po mund të kemi emision në vit. Jo, më ka Shqipëria gjëra të mira sa duash. Ka, sa duash. Sa të duash valla. Po. Mund ta mbushësh një emision 20 minuta. Çka ka lumi i shalës? Iku. Iku. E ka bën Zoti atë. Po. Ne. Ha. Lura. E ka bën Zoti. Iku. Plazhet e bukura Shqipërisë. Zoti. Ha. A kaq. Ja ma këto kemi, këto kemi. Po prandaj pra. Zonja bleu një hyrje. Në atë kohë në qytetin e Durrësit në lagjin 13 mos ka bëj sa ishte lagja 13 do të thotë zona e plazhit. Po. Në atë kohë e bëri dyqan për qitur, çfarë kishte mundsi. Më pas u largua drejt Greqisë. Ishte pamundur të përballonte të artën këtu ose jetën e saj dhe ikun në Greqi. U kthye pas 23 vitesh. Tani do ta bëj ka ardhur mosh pensioni, kanë kaluar 23 vite vëlla, ë, nuk janë pak 23 vite. Zonja do ta e ka kthyer në një gazonier të vogël për të jetuar me bashortin e saj. Një dhomë të vogël plazhi. Po. Por. Një por e madhe. Por. Faturimi i energjisë elektrike i vjen si dikur në biznes. Biznes. Ja, se më ngri. Pa me ec biznesi, kam ju mik tande i sharpa. Shejtan më ngrive gjakun, thashë zonjës po jetë të mbar. Jo. Ja. Më ngrive gjakun. Ku s'kemi vajtur, nga s'kemi shkuar. Zidhje nuk po gjenë, nuk po gjenë zonja. Klasën në parë në fjerë e fillova, të dytë në lushje e mbarova. Pastaj në superprofesorat në Laçit, e ku diun ku zvajti montatorja. Është këngë apo tregim? Është këngë, është këngë. Liljana Kundaçi. Këngë e montatorit. Montatorit. Që ne gjatë kohës që të dëgjojmë zonjën, ti DJ e gjen. Ndijeni zonjën. Mishë të stopit për shëndetje, jemi vendosur në lagje nr. 13 në zonën e plajit në Durrës. Kjo godin që ndodhet pas meje ka funksionuar si biznes për plot 6 muaj në vitin 2010. E sot është kthyer në një apartament për sezonin veror, por ku qëndron problemi? Quhem Violeta Çela, banore qytetit Durrësit. Kam marrë këtë godinën këtu në 2006 si dyqan. E kam punuar rreth 6 muaj, pastaj e kam mbyllur dhe kam ikur. Në jashtetin, në Greqi. Ktheheni në Shqipëri në vitin 2022. Pse u kthyet? Po mbaruam atje së punuari edhe tham të vim në vendin ton. Të vazhdojmë jetën këtu. Dyqani, do më thënë, nuk mund ta hapja përsëri si biznes, në një aktivitet biznesi dhe vendosëm ta kthejmë banesë, të rrim këtu për në plazh. Ku qëndron problemi? Problemi qëndron se këtu tarifat e energjisë elektrike vinë si kur të jetë biznes. Prej vitit 2010. Nga ka qenë 2010. Dhe me pra të arsye se vinin shumë shtrenjtë ato 3 muaj, më thanë që të bëj një kërkesë për ndryshimin e tarifës nga dyqan, biznes, domethënë, në shtëpi. Dhe është kjo kërkesë e bërë në shkurt të vitit 2023. Po. Më thanë që për një dy javë do vinë të bëjnë fotografi, thash, në rregull, shumë bukur, erdhën në zonë fotografi, pres përgjigje për një muaj, dy muaj, pres vete prapa atje ke zyra, më thonë është në pritje. Iku maj, iku qershori, vete prap në pritje. Po, saktësojmë që verën e vitit 2023 jeni tarifuar si biznes? Po, si biznes, nga 7.000 lekë të vjetra, nga 60.000 lekë të vjetra. Vete prapë tetori, vete nëndori, më thonë jo shkote zyra qëndrore, vajtat e porti, bisedova me një djalë atje, a i thotë akoma është në pritje. A nuk se di, si është këpun, po vjen vera tjetër në prapë, s'na bëjnë këmë të vinë, pensionist jemi që të pagojmë kaj shumë drita. U dërzova, vitin e mbush i shkresa, dit lindje, dhe kalova, ta si do filloj tjetra sa. A një do mbush i 2 vjetë? Do bëj 2 vjetë që ta si shkresa, po ishte allan ku vete. Pra ishte zonja. Zonja e fortë si që këmë graniti buz Adriatikut. Ku s'ka lën vënd pashkuar. Ku s'ka vajtur e ku s'ka shkuar. Pratereja në paradhe. Pra 23 vite të largëta, epikata. Sorollatën këshu rrugë. Jo, jo, një të këtu. 23 vite në Gërqi, kur nuk ju pungoj energji elektrike? Kur nuk e mbi faturuan, apo të faturoni si një biznes? Po, falë. Dakë si file. Ishte vazhdu të jetonë të në Gërqi. Po, tha, po këthejmë në... Atëzër. Se pa,
shkrime ke Reuters, ke BBC-a, në Kinë, në Australinë, Egjipt, Shqipëria, bukur, bukur. Po qen shumë kjo, këtë vit zgjidhni Shqipërinë. Me gjithë atë, prit. Bërë disa kërkesa, zonja, e thani, ja... Dhe është eja në Durrës. Ja, s'ka, ja, ashtu... Nuk hapen fotot, i thani. Ore, nuk, zonjë, zotëri, tha, ore, jam shpi, nuk jam biznes, mo, marrë kjo punë, ajti qive, faturoj si shpi, si familje. U detyrua Viola Lito, shtegë më shtegë, krua më krua, të takon dhe këtu këta, të është e esë, drejtor, të zëdhënë, cilë? Qëndrores. Qëndrores, të në Tiranë. Në zonja do të bëjë një rapikimi. Më falë, po zonja, pëse s'ka dire ke qëndrore, që para 6 viteve që ka pas të histori? E, po të shirë. Ka hierarki në këtë punë. Që të bëjë të dhoshe e? Po jo, më të bëjë të dhoshe e e këtu si që se utoja, që vinë gjithë tu. Se këto të dursit me ndërteje. Po dhe këtu kushtoja shumë me ndërteje zonjën. Do të shikojmë dhe njerë, edhe pjesën e legve që kemi marë si biznes, do t'ja kompensojmë, do t'ja... Ma mje shiko, do t'a regulojmë, por avash, avash do t'a regulojmë. Problemin e zonjës, më jo Shqipërinë. E di që më shqetson kjo fakti me këto është e në fakt, që është e vërteta. Kërë vje një faturë 2 milion lek për muajnë, e thënë, këtë drejtë, po paguaj e ti se pa pasaj... Paguaj e? Paguaj e! Paguaj e ti se pasaj që këti më buri dhe... Shiko, ajo është një këshilë shumë një që t'javi se jetë ka matë vonesa. Dhe për një vit të bëhet 4. Ato fatikisht janë të të këshilu shumë mirë. Po, e bon konsilio. Dinjë një pak. Ishte zonja ajo cila u drejtua tek zyra e kujdesit ndaj klientit dhe mësoj se problematika ende nuk është zgjidhur. E këtë refuzume një që ke bërë, të e dhjetë të dhjetë ishe refuzume. Ka dalë përgjigje që është refuzume? Po. Ka uci, ajo së dyqanë, së është aktivitet, që pëse i ka refuzume? Ore, pësë është aktivitet, po nesë më ndaktështë aktivitet i dyqanës, do të thotë që këtë tjere që si kanë punë, ti këtejnë familjarë. Po pëse më dhatë pëse i mundësin për ta bërë këtë aktivitet, ku nuk u pëse i ka? E këtë se më rrështë. Po qatë, themi, kur ju themi zbojë, ti zbojë. Ti këtë atje ku më dhatë aktivitet. Nga, dhe në frikë e që të rekuzurë. Nuk hapen dokumentat. Dhe duke qënë se aplikimet kanë qënë në regull dhe problematika ende nuk është zgjidhur, ne do drejtojmi në drejtorinë qëndrore të OSHE-s. Në lidhe me rastin e zonjës në Durrës, ne nisëm direkt të verifikime, duke parë në sistem të dhënat të cilët janë dorëzuar nga ajo të kujdesit dhe klienti, është parë që ka një mos përputhje të ngarkesës së dokumentit në sistem, pra maksi të dokumentit për të cilën ne kemi njoftuar kujdesin dhe klientit për të marrë të gjitha masat e nevojshme që zonja të rinis aplikimin nga e para dhe ne të japim zgjidhje problemit si pas udhëzimeve të caktuara. Nga përnojnësi i kujdesin e klientit i është tënë që aplikimin që e ka bërë është refuzuar. Aplikimin e të vërtet është refuzuar, apo jo? Në fakt nuk ka një refuzim të plot, ka thjesht një kërkes nga ana jonë për saktësi, pra të dokumentacionit. Këj moment pra është njoftuar kjo zyrë në Durrës, që të rimarë dokumentacionin e zonjës. Dhe duke qënë se zonja prej shumë kohë është tashme ka banes ato objekt, problematika besoj do të zgjidhet apo jo? Pa tjetër që po, mjafton që dokumentat janë shumë të thjeshta, pra një verifikim në teren, fotografi, proces verbalin dhe të gjitha të dhënat e tjera, nisu dhe nga pamjet filmike, atëre ne besojmë që zonja do marrë një zgjidhje shumë shpejt për të drejtën që i takon asaj, pra të paguaj tarifë energji elektrike për banesën ku ajo jeton. E përsa i përket tarifave të mëparshme? Me ndryshimin e tarifës, pa tjetër që zonjës abonentit i lindet drejta për të kredituar për këto periudhë për cilën ajo ka paguar energjinë elektrike me tarifë biznesi, dhe kjo e drejt, pra kjo kreditim që ne themi i kthehet mbrapsh, përkon me periudhën e verifikimit nga i moment që ne kemi verifikuar që dhe vërtetojmë që po kjo është banes, pra për këte periudhë bëhet fjalë. Sigurisht, pas të emisionit stop, sigurisht, jetë a vazhdonëra. Do ketë opinion. Pa tjetër. Do ketë emisionit të tjera. Por njësë emisionit tjera prap. Pa tjetër. Edhe një stop njësër prap. Po, prap djeli do të lind, e do të përëndoj. Ma djeli njësër që është e premte, të hënën që vim ka prap. Tjetër. Problemi është që në këtë vazhdimësin tonë, qëfar për të reqim pas, diqka të mirë, jo vetëm ne, gjithë bashkë, që kanë ndryshuar, diqka që do përmirsohet. Kam 25 vite që në ditën e parë
që kanë filluar këtë lloj emisioni dhe vazhdojnë. Po e njëta problematik mbi faturime, më faturoni gabim, më skeni spëpëni pidhjen, më fal, veprime ipotekore. Do t'i zgjidhësh ti këto gjëra, do dalësh pension, s'e kuptoj. Çke? Po thash kisha ikur unë. Edhe njerëzit do t'i marr malli për këta dy gomerët ose si këto punë. Kisha ikur dhe unë thash jetoja diku për shumë kohë. Në Currila Durrës, hidhja ka Allah. Unë këtu do rri, këtu. Atyri. Urderoni. Alo. Më mirë qeni gjermanit në Gjermani se çuni selmanit në Shqipëri. Shoku jon. Çapret. Ani këto animalistë, janë kafshë dashë si. Pridi. Flonza. Flonza. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.